Për të diskutuar më shumë rreth platformës së presidentit për dhe shqetësimet të ambasadorëve sa i përket reformës në drejtësi, të ftuar në studio kemi gazetarin tonë Ervin Koçi. Ervin, mirëmëngjes. Çfarë është kjo platformë e presidentit? Është një platformë me disa pika ku presidenti kërkon që palët bashkëpunojnë në mënyrë që të plotësojnë 15 kushet për vijimin e procesit të integrimit bashkim evropian pra nisjen zyrtare të bisedime për antarësime Brukselin. Në këto pika që ka parashtruar presidenti, zyrtarisht është trajtuar vetëm njëra, që është caktimi një krye negociatori që këtë e caktoi vetë zoti Rama, duke emëruar zotin Zef Maze. Ndërsa pikat e tjera trajtojnë më shumë problemet që lidhen kryesisht me fushën drejtësisë, duke qenë se është një nga pikat e dobta dhe ku i mshohet më shumë nga ndërkombëtarët për vijimin e mëtejshëm negociatave. Ai kërkon që të zgjidhet çështja e Këshillit të Emërimit në Drejtësi me zotin Ardian Vorani, ku sipas presidentit atij kanë parë mandati për vite që duhet largohet nga pozicion dhe nuk duhet të ushtrojë më as mandatin antar gjykatës lart, pas mandatit të kryetarit të KD-s, si dhe për shpejtimin i procedurës nga ana institucioneve të reja drejtësisë për emërimin e gjyqtarëve të gjykatës së lartë në mënyrë që ato në mënyrë që gjykata bëhet sa më shpejt funksionale së bashku me gjykatën kushtetuese. Por a kanë nevojë këto për ndryshime kushtetuese, ndryshime ligjore, pikat e propozuara nga presidenti? Në një pamje të parë të duket sikur nuk ka nevojë për ndryshime ligjore, por ka më shumë nevojë për vullnet që procesi të vijë përpara, pasi emërimi i antarëve të gjykatës të lartë, procedura është që e përcaktuar në ligj. Për gjykatën kushtetuese po ashtu është e përcaktuar ligj. Mund të themi që Këshilli i Emërimit të Drejtësisë ka marrë mandatin e ri që në 15 janar dhe jemi në fund të majit, pothuajse nuk ka ende asnjë emër për antar të gjykatës kushtetuese. Ndaj plotësimi i vakancave në këtë gjykatë, si dhe vëra përpara më tesh me reformën e drejtësisë duket sikur aktualisht pakë, nuk duket sikur nuk ka nevojë për ndryshime ligjore. Sa i përket reformës në reformës zgjedhore është një nga pikat në fakt që ka folur presidenti, por duket se çështja ka ngecur që pas shëmbjes së teatrit, palët nuk janë ulur më në tryezë. Dhe oferta që bëri zoti Çiktumri para pak ditë vlen për ditën e sotme, kështu që ndaj duhet shifet nëse palët do shkojnë tryezë ditën e sotme, por sa i përket çështjes së reformës zgjedhore, pavarësisht se ka pasur një përplasje ndërmjet opozitës të majorancës, dhe më dhe partisë demokratike dhe partisë socialiste, nuk mund thua që është një krisje përfundimtare, pra vullneti është treguar nga të dyja palët përvijuar, si që ishe rasti dieshëm i zotit Gjiknur në parlament, ku treguaj qarta si që majoranca në tila raste dhe mund bëjmë kompromise, si që ishe një hap pas që i treguaj përsa i përket administrimi zjedhor, ku zotit Gjiknur në theksoj pavarësi se ne kërkojmë që administrata zjedhore të tërësisht e depolitizuar sërish, ne mund të kryojmë garancit që aty të jetë një përfaqësues politik në mënyrë që partitë jenë më të qeta. Pra një kërkesa si që ka partia demokratike për sa i përket administrimit zgjedhor. Pra duke parë të sinjale se cila palë kërkon të ndërveprojë me njëra tjetrën, ndosë në distancë duke sikur do arrihet sërish në një kompromis të vijë më tej puna për reformën zgjedhore. Ajo që mund të themi se ke platforma presidentit është e njëjta formulë siç është në reformën zgjedhore. Pra një këshill politik siç po bën reforma zgjedhore, po tet një këshill politik në nivel më të lartë që të vijojë me procesin e integrimit të Shqipërisë. Ky është propozimi që ka për presidentin në platformën e tij. Po, në platformën e presidentit thuhet reforma zgjedhore bazuar në rekomandimet e OSBE-s Odirit. Pra nuk përfshihet sistemi. Që është theksuar me forcë, madje pati edhe një artikulim nga Rudina Ajdari se ka një propozim amerikan për një sistem danez. Çështja e sistemit zgjedhor është më shumë çështje vullneti ndërmjet palëve politike. Nuk mund mos themi, domethënë ndërkombëtarët nuk kanë kërkuar asnjë ndryshim sistemi, por kanë kërkuar gjithmonë që të miratohen rekomandimet ose bëhet diri. Kujtojmë që nga zgjedhjet 2013 nuk kanë miratuar asnjë lloj ndryshimi kodin zgjedhor, domethënë asnjë lloj rekomandimi që nga zgjedhjet 2013 deri sot që jemi në 2020 nuk është miratuar. Ndaj këto janë akumuluar ndër një tjetër, janë akumuluar proces zgjedhor pas proces zgjedhor, ndërkombëtarët kanë kërkuar gjithmonë që të miratohen ndryshimet në kodin zgjedhor sipas rekomandimeve që ka dhënë OSBE Odiri. Pra sistemi nuk ka qenë asnjëherë një kërkesë e tyre. Ndaj edhe për vijimin e mëtejshëm të negociatave, duhet miratosh një rekomandime që kanë dhënë ndërkombëtarët, pastaj sistemi është diçka e brendshme që do ta ketë vetë politika. Një konsensus përbashkët. Një tjetër, kemi parë mbrëm në orët e mbasditës dy reagime surprizuese të ambasadores amerikane dhe ambasadorit Bashkimit Evropian se përket ekzistencës një marrëveshje të fshehtë për të ndryshuar reformën në drejtësi. Ka ndonjë indicie çfarë po ndodh? Mund të themi që artikulimi i zonjës Kim ditës djeshme ishte edhe më befasues se artikulimet e para të zotit Lukur sa po mori mandatin e
krye diplomatet amerikan Tiranë vite më parë. Por nën zë nuk mund të themi zyrtarisht se çfarë po ndodh, pak ne mund t'i referohemi atyre gjërave që janë thënë publikisht. I vetmi person që ka thënë që duhet ndryshuar ligjet e reformës është deputeti socialist Adnor Shameti në mbledhjen e komisionit ligje, mos ka bën datën 11 maj, kur po raportonte prokurori i përgjithshëm. Por propozimi i tij ishte si themi që të ndryshohen kriteret e emrimit antarëve gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, më mënyrë që mos kemi këto burokracira që po pengojnë procesin, sipas tij. Por nën zë nuk mund të themi zyrtarisht se cilët janë këto persona që mund të kërkojnë vrasjen e reformës drejtësisë, siç e perifrazoi ambasadori Akim. Pra bëhet fjalë për ndryshime kushtetuese. Reforma drejtësi kryesisht mbështetet ke kushtetuta, dhe nëse do bësh ndryshime, do të shkosh se zbën ke kushtetuta, se që kur u miratua në 2016-ën u detajua, më themi edhe më shumë se ç'duhet në kushtetutë reforma drejtësi, në mënyrë që secila pal, pavarësisht viteve që do vinin, pavarësisht viteve që do iknin dhe të ndryshonin drejtimet e ekzekutivit, të mos kishin mundësi të ndryshonin reformën drejtësi. Mirë, Ervin, faleminderit. Të shohim se çfarë ka pasur parasysh ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadori i Bashkimit Evropian sa i përket reformës në drejtësi.